mar lahës, që më dijek si prush me gji, edhe se të më mbush me lot. Si ta shruaj, nuk e di, larg, prej gjirit tënë të hirë plot. Drama e përjetuar nga Çamë është sjell artistikisht me një teatr show gjatë Nedva Apolloniane. Aktorët Dervish Biba, Dritan Boriçi, Anila Muça dhe Adriana Tolka për më shumë se një orë përcollën emocione para qindra spektatorëve në bulevardin antik, duke interpretuar pjesë kushtuar historisë së Çamëve. Shfaqja u gërshetua edhe me këngë valle tradicionale të Trevës. Ky teatr poetik quhet, është një diçka e rrallë që ndodh. Por ajo që duhet të thënë është që komuniteti fjerak ja ka borxh shqiptarëve të Çamërisë këtë spektakël, për ata u krijuaj gjithë kjo. Aktiviteti Netët Apolloniane, i financuar nga Komuniteti Europian, do të vazhdojë për një javë deri me 10 shtator. Nata e Seintes do t'i kushtohet projektit të kolonisë së artistëve pjesëmarrës, jo vetëm nga Shqipëria, por edhe nga Italia, Greqia e Kroacia. Natën finale do t'jepen edhe çmimet për të rinë të konkursit të Rini Arts, që do të konkurrojnë në gjinitë ndryshme muzikore.